flasht thush çat dush. Po. Ndaç stres, ndaç thush vërtetën. Tani të lutem ke kjo pyetje, duhet të jesh serioz, po serioz fare. Po vazhdoj që shto marrën apo as bën. Un duhet të jesh serioz, ti bëj çat dush. Më do të më thush të vërtetën, sepse kjo është një pyetje 1 milion dollarësh. Pse selami si jemi bomën e prill? Ta kisha thonë të vërtetën për Flor. Cila është pyetja? Kush e bën sucukun më të mirë në Kosovë? Sucukun kësi që hahet apo më nën? Po. Gjakova. Që? Po shiet që kom lexuar si djalë. Mos u mërzit bre. Ja bëra më çe. Pse? E di. Kënde ke prit? Aha, okay. I përshëndesim gjithë sucuk bërës, në fakt ai sucuk i gjakova. Është një barcolet, kështu që spi diun e Shqipërisë, a vetë sucuk klasik me honger vlla. Kemi provu gjithandej në Kosovë, po si sucuk i Gjakovës. Nuk. A ke honger vetë, a ka honger dikush për ty? Jo, e hongra vet. Ah, okay. Ja vazhdoi dikujt me hongër për ti, për mua. Po. Okej. Okay. Sa thaj? Ai tha, "Ti ke shumë i mirë, do marrësh prap." Po, e mora dhe hongra vet, se ishte shumë i mirë. Nuk e lash me hongër.